edhe për ato që ti është edhe nëse që tha Milaimi s'ka heq so brezi babalarët tonë, mirë po edhe ne si familje jemi rritur me këto figura, unë se kam njoft ndjerin Smail Haradinaj, por kam dëgju shumë edhe kur me që simbolika këtu po përmenet Nasimi që kam njoft personalisht edhe kam post mik, është e dhimshme që ky brez vazhdon prap të jep edhe të jetë pjesë edhe padrejtësive që cilat janë të na ndodhë. Mirë po, në këtë dhimbje, normalisht ne dim të gjejmë forcën, duke po edhe qëndrimin stoik të këtyne bashkëftetarëve, edhe duke po se kjo plagë ka me vazhdu edhe me tutje. Unë nuk kam prit duke po arkitekturën në kësoj gjykate, qysh themelet e sajna, nuk kam prit në thjesht për mu ka qenë befasi dënimi ullët, sot për Nasimin edhe Hysnion. Dënimi ullët? Po, duke po pikrisht... Ke pritur tjetë dënim më i madhë? Duke po rasin se si prokuroria për shkak dështimet e veta në proces për të rujt këto dokumente, këtë konfidencë të gjykatës, kësaj nuk i ka interesu fajsia, për i ka nga këndë vështrimi, mi ka interesu që ta gjeni që thetë poplë një kokë turku, ta gjeni fajtor, t'ja vesh një dënim, t'ja vesh përgjësien, t'a ngarkoj me një borë e cila si ta kanë. Edhe sët, ai mozaiku i cili, dhe i sot dikush ka mujtë që t'ket dilema, kuptimin se kjo gjykatë dhe cilë në e farë drejtësie, kështu, sot edhe për atë skeptikin matë madhe, kjo gjykate, ndërtoj mozaikun që për kësaj gjykate nuk pritë ndoj në vendim ndryshe, për arsye se ne pomë, ne që imi laik, kuptimin edhe avokati mundët me po dhe më mirë, me interpretu më mirë në aspektin juridik, pomë se aty palët nuk ishin, si me thonë, pushtetet e ndara, nuk ishin barazit e palëve, prokuroria me gjykate në ata u rështu në një anë, edhe sëllëm këtë vendim.